Mirdita, falinderit shumë medjave që kanë ardhur sot. Ky komunikim për mediat ka për qëllim të japë një analizë të paketës antishpifje dhe qëndrimit të opozitës në parlament në lidhje me këtë paket. E kemi ndjekur me shumë shqetësim këtë proces dhe qëndrimi jonë është që Edi Rama vazhdon të sulmoj me të gjitha mënyrat e mundshme, të gjitha aktorët kontrollues dhe kritikues ndaj tij. Kërkon vërtet të mbys të gjitha zëra që ndalin kundërshtim me të gjitha mundësitë e mundshme që ai ka në dorë për të mbytur pra zërin e lirë dhe demokratik në vend. Kështu është rasti edhe i paketës antishpifje, ndërkohë që opozitën e ka kthyer në një spektator, ai vazhdon të abuzoj me pushtetin dhe të mbys demokracinë në vend. Tani ai ka shpallur luftë edhe medjave, i ka shpallur luftë të gjitha organizatave dhe shoqatave të medjave të cilët kanë dalur hapur kundër paketës antishpifje, dhe me këtë paket ai tenton dhe një herë të mbys demokracinë në vend. Me të drejtë dhe bazuar në këto parime demokratike dhe standarde perëndimore, shoqata e medjave ka kërkuar që paketa antishpifje të rrëzohet dhe të merret parasysh pra parime demokratike siç janë ato të krijimit të institucioneve vetë rregulluese, që duhen të ngrihen nga komuniteti i medjave dhe i gazetarëve profesionistë për lirinë e medias, përfshirë ato elektronike. Por, në fakt, Edi Rama i ka dhënë kompetenca të shtuara AMS, duke i dhënë të drejtën ligjore, gjobëvëndse dhe të mbyllë mediat online pa asnjë urdhër gjykate. Si mundet që këto institucione, si që është AKEP-i apo AMA, që janë të bëra dhe të kontroluara nga pushteti politik, të kenë pra këtë lloj kompetence në kundërshtim me parimet demokratike? Gjobat, si që keni parë vetë, janë të papërballueshme. Ato janë të tepruara dhe nuk mund të përballohen nga gazetarët apo dhe redaktorët e medjave online. Të gjitha këto duhen marrë parasysh sepse janë të gjitha premisa për një censur apo autocensur të medjave online. Duke marrë parasysh që Shqipëria në fakt ka një kornizë gjyqore që donon shpifjet, dhe gjykata duhet të jetë ajo që duhet ta marrë këtë vendim, ne mendojmë se në procesin kur reforma e drejtësi është akoma duke vazhduar, Edi Rama vazhdon të marrë kompetenca që nuk i takojnë dhe të dobësoj reformën e drejtësi duke krijuar struktura paralele siç është kjo paketë antishpifje apo edhe iniciativa të tjera ligjore siç është edhe ajo e KÇK-s, që mund të kemi një rast tjetër për ta përmendur dhe për të folur më gjerësisht. Pra, ne bëjmë thirrje qeverisë Edi Ramës që të ndalojë degradimin apo anashkalimin e procesit të reformës në drejtësi, të vazhdoj të lejoj që reforma në drejtësi të marri udhën e pakthyeshme dhe të mos diskutoj iniciativa ligjore që në fakt mundohen të i marrin këto kompetenca që nuk i takojnë këtyre strukturave që kontrollohen nga vetë ai. Mendojmë se zgjidhja e problemit në lidhje me amendimet në ligjin për mediat, që janë dy ligje ekzistuese, duhen të merren parasysh të gjitha rekomandimet e OSBE-s. OSBE-ja ka depozituar rekomandime konkrete në lidhje me këto propozime që janë bërë në paketën antishpifje. Në draftin e ripar, këto amendime nuk janë marrë parasysh. Pra, propozimet e OSBE-s, opinionet konkrete që OSBE-ja ka depozituar në kuvend, nuk janë marrë parasysh. Prandaj, kërkojmë që përpara se të kemi seancën plenare këtë të njëjtë, qeveria të tërheqë këtë paket antishpifje duke marrë parasysh që ne jemi përpara kryesimit të OSBE-s dhe në fakt ky do ishte një hap mbrapa dhe ne nuk duhet të jemi në këtë pozicion ku t'ja dobësojmë roli Shqipërisë dhe mos të jemi një vlerë e shtuar për këtë organizatë. Përkundrazi, ne duhet t'i tregojmë partnerëve tanë ndërkombëtar që ne jemi në gjendje t'i dëgjojmë ata kur bëhet fjala për proceset
integruese dhe demokratike në vendin tonë. Edhe njëherë, në kushtet që jemi sot, duhet pa tjetër që të ndalim këto procese, të ndalim proceset që përshkojnë në ramizimin e Shqipërisë, një model i parë në vëndet si Turqia apo dhe Rusia. Pra, mos të shkojmë në një putinizm apo erdoganizm, apo çfarë po kërkon Rama të bëjë sot, një raminizm të Shqipërisë që ai e ka marrë për sipër. Unë e di fare mirë që Shqipëria vitin e fundit ka kaluar një vit goxhat vështirë, duke filluar nga djeka e mandateve, duke vazhduar mëtej nga bojkotimi i zgjedhjeve lokale, duke parë pastaj vendimin e Bashkimit Evropian, në cili ishte një vendim negativ për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, duke marrë parasysh po ashtu dhe tërmetin që vërtet ishte një fatkeqësi për vendin tonë, të gjitha këto na kanë demoralizuar jashtëzakonisht shumë. Pra, duke marrë parasysh në kushtet që jemi sot, unë kërkoj që Zoti Rama të reflektoj dhe të tërheqë këtë paket antishpifje që është në kundërshtim me parimet demokratike dhe perëndimore. Duhet pa tjetër që Edi Rama të tërheqë këtë paket dhe të marrë parasysh opinionet e OSBE-s dhe Bashkimit Evropian. Ata kanë ardhur me opinione konkrete, të cilat në fakt janë të renditura, janë mbi 5 rekomandime konkrete dhe me lejoni që të nënvizoj disa prej tyre sepse janë shumë të rëndësishme. Në nenin 2, thuhet, shërbimet mbështetëse nuk duhet të përfshihen në ligjin e medjave audiovizive, pasi ato janë të përcaktuara dhe të rregulluara në ligjet për komunikimet elektronike. Pra, ne kemi një kornizë ligjore ekzistuese që mund të përmirësohet, por jo që të përfshihen disa shërbime mbështetëse që japi kompetenca akoma më shumë këtyre organeve, siç është ai i AKEP-it apo edhe i AMS. Po ashtu thuhet që duhet patjetër që gjobat që do vije, pra që të kemi një kontrollim të shpifjes, nëse vijnë gjoba të tilla, të ulen, të reduktohen në bazën se si mund të ato përballohen nga gazetarët, pra apo redaktorët e mediave online. Pra të gjitha dispozitat për sankcione, për kundërvajtje, të përmbajnë kritere shtesë të aplikimit në mënyrë që të mbrohen siç duhet parimet e proporcionalitetit dhe domosdoshmërisë, për të garantuar se çdo sankcion është miratuar pas marrjes në konsideratën e duhur të masisë dhe aftësisë ekonomike të mediave në fjalë. Po ashtu thuhet në rekomandimet e OSBE Odirit që duhen hequr kompetencat e reja që i jepen AKEP-it, i cili tani është i udhëhequr apo do jetë në krye nga ish shefi i sektorit apo jo i kontrollit të kryeministrit, i shefi kabinetit të cilit, pra të kryeministrit. Pra, të gjitha këto tregojnë qartë që Zoti Rama po mundohet dhe njëherë të kapi këtë institucion dhe mos harrojmë që edhe gazetaria, njerëzit që përbojnë gazetarin kanë të drejtat e tyre dhe ne nuk duhet të i shkelim këto kompetenca. Ju falenderit për vëmendjen tuaj.